Ston frika në veriun e Kosovës që mund përsëritet një Banjske 2 xheli? Aktualisht ka frik, nuk mund të themi që rreziku është i lartë për të përsëritur një Banjske e dytë, pasi aty gjenden edhe ka një prezencë të shtuar, le të themi kështu, të forcave të policisë së Kosovës, forcave speciale, gjithashtu edhe NATO përmes misionit të KFOR-it ka shtuar prezencën, të paktën që nga sulmi i Banjskës edhe deri tani që flasim kanë ardhur 1000 ushtarë të rinj të NATO-s që mundsojnë edhe atë lëvizshmërinë e lirë, veçanërisht në veri të Kosovës, por që janë edhe dislokuar për të kryer ato patrullimet veçanërisht në vijëndarëse apo në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë, siç është thënë disa herë, edhe në përgjigjet që kemi marrë nga selia qendrore e NATO-s për A2 CNN, është konfirmuar që kjo prezencë e shtuar bëhet fillimisht për të parandaluar çdo lëvizje ilegale të mundshme apo çdo hyrje ilegale të mundshme si nga ana e Serbisë për në Kosovë, gjithashtu edhe nga Kosova për në Serbi, për të mbyllur kështu edhe ato rrugët e paligjshme që përdoreshin kryesisht për kontraband, por edhe janë përdorur nga grupi kriminal i kryeterroristit Milan Radojčić për të futur armë brenda Kosovës, për të ardhur tek akti kriminal apo akti terroristi që është konsideruar nga qeveria e Kosovës i sulmit të Banjskës, ku mbeti vrar rreshteri Afrim Bunjaku, tashmë i shpallur hero në Kosovë. Dhe pikërisht këto kontrole kanë bërë që disi rrezikshmëria e një përsëritje të mundshme të rastit të Banjskës të ulet, por nga ana tjetër autoritetet e Kosovës kanë ngritur shpesh herë alarmin, gjithashtu duke përfshirë këtu edhe inteligjencën e Kosovës, se Milan Radojčić bashkë me grupin e tij, ku të paktën kanë qenë të pranishëm në sulmin e fundit atë të Banjskës, mbi 30 persona bashkë me të, po vijojnë që të stërviten rregullisht në kazermat e ushtrisë së Serbisë, pra që për ta reziku është prezent dhe paktën dyshimi është prezent paktën tek autoritetet e Kosovës se Milan Radojčić, me ndihmën e shtetit të Serbisë dhe ushtrisë së Serbisë, mund të jenë duke përgatitur ndonjë akt të dytë të asaj që pam në Banjskë.